Dhe ja kur rikthehemi një herë miqtë mi natyrisht do të vazhdojmë bisedën, sikurse edhe pak më parë ju thash, kemi zgjedhur në fund të flasim për sport, për emocionet e bukura të futbollit, por edhe trishtimin që t'i jep. Ka qenë një javë që ka sjell trishtim. Glen ta fahesh me mua ashtu, si u drejtova direkt me pyetje, por duke qenë kështu mes kolegësh. Mirë se erdhe Glen. Mirë se gjeta Stella. Si e perceptove, në fakt do ta nisni me kombëtare shqiptare, kështu e kishim përcaktuar bisedën tonë, po dua ta nis pak nga ishte nga dush. Finalja e madhe Juventusit me Realin e Madridit, ti tani ishe nga ata që u trishtuan apo nga ata që u lumturuan? Pra ishe me Realin me Juve apo me asnjërin? Po unë realisht nuk është se bështes njërë nga të dyja skuadrat, kështu që isha i qetë. Po gjithsesi, kur janë dy skuadra ka një tendencë për shkak të pëlqesh njërin më shumë. Kisha dëshirën unë personale që Buffon ta fitonte një Ligë Kampionesh sepse ka dalë 3 herë në finale, është finalja e tretë dhe dalësh 3 herë në finale dhe mos arrish të fitosh një kompeticion që do aq shumë është dëshpëruese për një futbollist. Dhe unë personalisht Buffon e simpatizoj shumë si futbollist, si portier, po edhe si karakter, është njëri i maturuar. Pra ashtu do vitet e para të karrierës si ishte pak gjysmë i çmendur, më pas normalisht me kalimin e moshës, ishte 18 vjeç, 19 vjeç, me kalimin e moshës një njeri shumë i qetë dhe jashtëfuqës dhe shumë i zgjuar, shumë i rëndësishëm për skuadrën e vet. Kështu që në këtë pikë kisha unë dëshirë që Buffon ta fitonte. Pra që ti ke trishtuar se Buffon... Jo, nuk më erdhi mirë më se duhet. U trishtuaj. Do të thënë iku motivacioni kur mori golat. Në fakt është e çuditshme edhe ata të cilët nuk janë me Juve, po themi, është vetë Buffon apo jo që ka numrin e fansave në aspektin personal, si karakter edhe. Buffon edhe kur psoi disfat në finalin e Ligës Kampionëve në 2003-shin me Milanin, mendoj që nuk do rikthehej më. Këtë e mban mend. Këtë e mban mend. Aty bëri. Se ishte Milani i 2003-shit, domethënë. Aty bëri mirë fakt që pse sa nuk bëri keq. Po me kalimin e kohës edhe me rënien e Juves në Serie B dhe me problemet që kishte Juventusi në vazhdimsi për ta rindërtuar këtë skuadër, edhe i personalisht duk sikur hoqi dorë nga kjo ëndër, se Buffon realisht i ka fituar gjitha. Kampionati Evropian jo, po ka fituar kampionatin botror, ka fituar kampionatin italian shumë herë, kupën UEFA me Parmën, domethënë dhe është një personalitet në fakt në futbollin botëror, emri që do të ngelet në histori natyrisht. Patjetër, dhe mendoj që nuk do rikthehej më, duke parë se si po shkonte situata tek Juventus, ja shitet vështirë që ai të rikthehej në finalen e Ligës së Kampionëve. Për fatin e tij të mirë, edhe tifozët e Juventusit kjo skuadër u përforcua dhe në 3 vitet e fundit ka dalë 2 herë në finale. Për fatin e keq të Juventusit, tifozët e Juventusit, kjo skuadër dhe ky klub marrëdhëniet me finalet i ka shumë të këqija. Është çuditshme. Ka humbur 5 finale që nga hera e fundit që fitoi në 96, në Juventus është ka humbur 5 finale, nuk janë pak. Dhe ka kaluar goxha sfida finale të mira relativisht, edhe në aspektin e formës së si e kanë treguar veten dhe duket sikur Reali, domethënë është vështirë ta deportosh. Po natë ndeshje pastaj nëse dalin pastaj tek ndeshja një pjesë e dytë e dominuar. Dhe këtu ishte pastaj ndryshimi i madh që bëri skuadra Real Madridit. Kryesorja bllokoi mesin e fushës, që ishte shumë e rëndësishme, e mposhti me energji Juventusin. Pra ne pam një Juventus që nisi ndeshën shumë mirë, ato 10 minuta e para, madje ritmi ishte edhe pak i tejkaluar për fillim loje. Ishte me shumë adrenalin. Ishte me shumë vrull, një skuadër nuk mund ta përballoj gjithë ndeshën, nuk mund të luaj do vjetë sepse nuk ka energji. Gradualisht. E nisi edhe me më tepër entuziazëm se ndoshta se duaj dhe në një pjesë e parë, në fakt, relativisht e barabartë, nuk është se realizuan të dyja skuadrat, edhe në përgjithësi loja nuk është se duroj shumë raste nga të dyja krah. Pra dhe Reali Madridit, me gjithë se rreth minutës 20 pati dominimin e mesfushës në kontrolin e topit, pra e kontrolon të më shumë topin Reali Madridit, por nuk është se nga të moja që shumë portën e Juventusit gjithë pjesë parë. Edhe në kraun tjetë nuk është se dhe Juventus i pati rase. Pra pjesa parë është për quaj dhe diku e ekuilibruar. Në pjesën dytë, pastaj ishte dominim total i Realit, edhe fizikisht, edhe në mesfush, edhe në çdo aspekt, edhe psikologjikisht. Në ndimoj shumë goli i Kazemiros, në bëjash dhe një shumë të një unë... Ngriti motivacionën, moralit. I dha siguri shumë, Realit ka sigurin, por jashtoj edhe më shumë. Juventusit ishtoj pa sigurin kraun tjetër, pas e këtë të bën një goli pësuar, se do mos kur ti e një skuadër që di që finalit i ke problem, dhe di kë ke përballë. Pra, ke një ekip të super konsoliduar që të dominon lojën me sfush, dhe këtu e kapi lojën Real Madridit, dhe meritë trenerit Zidane.
Por realisht Ronaldo në atë ndeshje nuk është se bëri ndonjë namë të madh. Mirë, thjesht e vulose, po themi sigurinë. Në atë ndeshje ishte konkretizues, pa ishte një lloj po e quaj un, po bëj nuk kanë lidhje si futbollist fare, po flas që ishte një tip Inzaghi që shënonte gol. Edhe Ronaldo në këtë rast bëri rolin e Inzaghit ose s'kan lidhje si futbollist fare, si cilësi, si cilitet. Domethënë edhe si aftësi se janë dy lojtarë shumë të ndryshëm. Kështu që në këtë pikë Ronaldo shënoi golat, por nuk është se gjatë lojës pam që të shkëlqente Ronaldo gjatë ndeshjes, të merrte topin, bënte ato lëvizjet që bën zakonisht apo të dominonte. Ai që dominoi ishte Luka Modrić, ai që dominoi ishte Toni Kroos mes fush, këtu ishte dominimi Real edhe Isco. Dhe këtu pastaj qëndron një tjetër merit shumë e madhe Zidane, që është një trajner që është i ri si trajner, po jashtëzakonisht i aftë. Kjo është diçka që përveç se studion shumë Zidane, duket që edhe kur luante futboll, nuk është se ishte thjesht lojtar, e studionte lojën si futbollist, jo më kot ishte një lojtar aq i madh, por nuk është të thënë se edhe Maradona me Pelen lojtar të mëdhenj kanë qenë, po si trener ishin në kategori 2 në Shqipëri. Do të thonë nuk kishin lidhje me trener Likun, sa e thashë edhe të fjalën kështu si ç'e themi në jargonet e përditshme. Nuk kishin lidhje me punën e trenerit, kurse Zidane duket qartë që e njeh shumë mirë lojën e futbollit. Si në mesfush, si konsolidimin që ka bërë kësaj skuadre. Edhe ajo mesfush që është Modrić, Casemiro, Kroos është mesfush që e ka aplikuar Zidane për herë të parë. Pra, këtu do të marrë merita absolute edhe ky trener, se shpeshherë duke pasur Reali shumë hyje, ne e kalojmë pak në prapasken trenerin dhe mendojmë që kjo skuadër luan vetë, kjo skuadër nuk luan vetë, sa aty ishte Benitez edhe Reali në pamë si po shkonte. Aty kanë qenë trenerë të tjerë tek Reali Madrid dhe nuk kanë ardhur këto nivele me super hyje kanë qenë ata. Kështu që kjo është merit absolute, jepet edhe trenerit dhe një tjetër merit e veçantë për post mes fushës që kanë ndërtuar që para 2-3 vitesh, jo, nuk e ka të sotshmen, është aktivizimi i Iskos. Unë e thash edhe para ndeshjes dhe këtu qëndron në një guxim personal i atij treneri apo një larg pamësi e madhe, sepse aktivizon Iskon. Lën stol një lojtar si Gareth Bale. Dakord, vinte nga një dëmtim dhe të gjitha me radhë, por shumë trajnerë në botë do i besonin finalen Bale-it për aftësitë që ka, për vojën që ka, për gjithë çka do mendonin për suksesin, për më shumë luajnë Cardiff në shpinë e Bale dhe mendonin që ky lojtar do ketë edhe më shumë motivim sepse luan në shtëpi, ka një pjesë antifozëve të vet. Edhe shumë trajnerë mendoi unë në botë do i besonin Bale-it për gjitha këto arsye. Zidane i qëndroi besnik ndeshjeve të fundit. Isco ka qenë në super formë, ka rreth një muaj pak më shumë që është në super formë. Atëherë mendoj dhe bëri shumë mirë që i besoi Iskos, sepse ky lojtar është në formë optimale, edhe aktivizoi Bale pastaj vetëm 15 minuta, 10 minuta lojë. Dhe ju shpërblye kjo zgjedhje. Mundi dilte edhe kundra, që Isko të ishte jashtë formën në finale, edhe të aktivizoi Bale dhe mund të bënte diferencën, thonin pse nuk aktivizoi që fillim. Jo. Isko në atë finale ishte së bashku me Modrić dy nga lojtarët më të mirë të Realit Madrid. Sidomos në pjesën e dytë ku pati dominim total dhe në pjesën e dytë ku Juventusi pati një rënje të qartë fizike dhe kjo e bërë diferencën sepse fizike dhe morale, se janë të lidhura këto natyrshëm. Por në momentin që një skuadër stela nuk arrin më të pasojë 2 metra larg, atëherë kuptohet që nuk është vetëm fizike, por është edhe morale sepse Juventusi nuk është ai ekip. Ju prenë këmbët me pak fjalë, domethënë, ta themi kështu në gjuhën popullore, ju prenë këmbët edhe pak doza fati Real te golit dytë, sepse nëse do shënonte Juventusin Crown Theater atë gol madje vim, mund të ishte edhe shumë e vështirë edhe për Realin për t'ia kthyer rezultatin. Jo, natyrisht, ne e dimë ka të bëjë shumë, pavarësisht aftësisë personale të çdo individi, ana emotive, le të themi forca shpirtërore është ajo që mund të ndryshojë shumë gjëra dhe kur themi ju prenë këmbët me shumë të drejtë, kuptojmë faktin që ndonjëherë edhe pse dëshira dhe aftësia është e madhe, nuk është e pamundur. Ne kemi një rast analog, Stella po shkojnë në botërorin 2014-s që Gjermania me Brazilin nuk kanë distancë 7-1 si skuadra. Kur? Pa, janë shumë afër njëra tjetrës. Ishin dy gola të shënuar shumë shpejt nga Gjermania brenda në Brazil dhe Brazili vinte i super motivuar për të dalë në finale në shtëpinë e vet me stadium të mbushur me tifozët e vet. Ato dy gola dhe psuar shpejt e shkatruan atë skuadër që Brazili psoi 7, mund psonte edhe 10, domethënë. Vetëm nga çështja e motivit. E humbën dhe në fund do thonë si ndodhi e gjitha kjo, do duket sikur ndodhi brenda pak sekondave. Se nëse i merr si dy skuadra nuk ka diferencë Gjermania me Brazilin për 7-1, edhe ato lojtarë janë edhe secilsi, po ja që futbolli të godet edhe në këtë mënyrë. Por po thash edhe pjesë fatit e golit dytë që normalisht pati një devijim të favorshëm në gjuhën e Casemiros, që nëse ndodhte në kraun tjetër mund të ishte edhe shumë e vështirë për Real Madridin ta kthente rezultatin, por futbolli nuk bëhet kështu llogaria, bëhet në fund fare kush fiton i jepet merita sepse është ekipi i parë në histori që fiton dy herë në Ligën e Kampionëve, nuk ishte ndodhur që kur ndryshoi formati në vitet 94 që ndryshoi formati, thyeu një tetë rekord plus që ka 12 Liga Kampionesh edhe
është për t'i vendosur realisht atë kurorën mbretërore sa e meriton. Edhe uroj që t'i jetë një sukses që t'i shoqëroj dhe në vazhdim. Unë sam tifoz Reali. Mos harroj që ka fituar edhe kampionatin që nga viti 56 nuk i fiton të dyja bashkë Reali që nga viti 56. Këtë vit i fitoi të rekordeve mirë. Këtë vit i fitoi të dyja dhe kampionatin dhe Championsin, kështu që është viti ndoshta më i suksesshëm në këto vitet e fundit Realit Madridit që i fiton të dyja bashkë, domethënë nuk kishë ndodhur dhe normalisht i meriton gjitha lëftat. Një sukses shumë e madhë. Mi gjitha të, kjo emocion përfundoj. Qëfar për ndohë me komptare në shqiptare? Pyrit e një milion dolar, se për shaka. Qëfar për ndohë, do me thëmë? Nuk e zaj që vështë një për të kuptuar, por i që si le të kalim në formë që si analizohet. Po, normalisht, erdi një humbje kundër Luksemburgut që sigurisht nuk i pëlqen askujt, sepse pretendojmë që të paktën me skuadrës e Luksemburgut jemi superior. Ku aspirojmë dhe ku përfundojmë? Prandaj bëhet kjo pyetje. Po, e para aspirimi jon që në momentin që doli grupi me Italinë dhe Spanjën ishte i gabuar, domethënë pavarësisht sepse edhe trajnerët dhe lojtarët siç e kemi zakon që t'i jashtojmë ndoshta lëvdata të gjithëve, duhet të jemi edhe pak kujdesshëm në kritika, sepse që në momentin që doli grupi që në atë moment fati jon në botëror dhe këtë kemi thënë që në fillim, po e kemi thënë herë me gjysë zëri, herë me pak më shumë bindje. Fati jonë u përcaktua, se ne nuk kualifikoheshim botëror me Italinë dhe Spanjën stela në grupë. Nuk ndodhë. Më jo të kishim luajtur mirë në Europiane, po edhe të kishim dalë, edhe në të ishim kualifikuar në fazën me eliminim direkt në Europiane, ne nuk kemë poshtim do të një rukëtim ka gjatë, flasë në klasifikim gjithmonë, po edhe në deshe direkte, as Italinë, as Spanjën. Kështu që në këtë pikë do të ishim pak edhe më të qetë nësi shqiptarë, që në analizimin e kombëtarës. Pase gjithmonë, kur ti ke një kompeticion kaq të rëndësishëm, gjithmonë pjesa që pason është e vështirë, sepse ti ke arritur në Europian, kanë qenë lojtarë super motivuar për të kapur historinë, për të shëndruar në heroin, thonjza, të këtij kombi, dhe më pas kur arrit ai objektiv madhor, një lloj rënje ka një skuadër. Dhe kjo i ndodhi kombëtarës që ndeshën me Maqedoninë, megjithëse fituan, që u ndërpre ndeshje për shkak të rreshtjeve të shiut, u luaj të nesmen dhe shënuam një gol në minutën e fundit, domethënë atë çerekosh që u rekuperua. Po edhe në deshët që pasuan e nuk kemi parë një skuadër të mirë. Do shta pak pjesën e parë me Italinë, por në aspektet e tjera, për edhe në takimet e tjera, nuk kemi parë ekipin eliminatorëve të Europianit. Ne mund të thuhet që eliminatorëve të Europianit morëm 3 pikët e Serbisë, jam shumë dakord që morëm 3 pikët e Serbisë, që në dhanë shumë dim. Në poshtë të Armeninë, në fund mund të ketë pikpyetje, mund të ketë ndërhyre që rëndë si kam, në fund fare ti arritë të fitoje 3-0. Por në gjitha ndeshjet e eliminatorëve të Europianit, ishim thuaj se të barabartë me kundështarët. Ne na mposhti Portugalia këtu stela minutë në 92, me një korner, me një goditje nga këndi. Ne na mposhti Serbia këtu, kur ne ishim ndoshta në momentin më të mirë, madje nga që ishim më mirë dhe po sulmonim, humbëm me kulibrat në mbrojtje. Pra menduam që t'i vendosim për para serbët, të shënojmë këtu, në atë moment Danimarka nuk po fiton dhe Portugalia dhe me nduam që duke në poshtur Serbinë u kualifikonim që aty. Dhe umbë me kulibrat në brojtje, pësom gol minutën e 88, pësom dhe golin tjetër pasaj që ishte në fund fare nuk logaritet fare. Kështu që nëse i mërë ndeshët e eliminatorët europiane, në gjitha ndeshët kemi qenë të tuesit bartë-bartë në kundështarën. Kjo nuk kanë dodhur në rikëthimin e Shqipërisë në eliminatorët e botërorë. Në asë ndeshje, nuk do dominosh asë me Spanja, asë me Italinë, por asë ndeshët e tjera, asë me Izraelin, nuk kemi luetur mirë. Edhe në momentin që dolim me karton e kuq Gjimshiti. Prapë nuk është se po bëjmë ndonjë lojë spektakolare kundër Izraelit. Spektakolare jo, po as nuk ishim në ato nivellet tona që na mësuan në eliminatorët europiane. Pra në rikthimin e kombëtarëve eliminatorët e botërorit, ne nuk kemi parë të njëjtën skuadër. Dhe humbja me Luksemburg nuk vjen ndonjë befasie e madhe. Nuk e bëj shumë alarmante se në fund fare është një takim miqësor. Trajneri bën ato test. Por është një tregues, se do ishte tjetër apo jo? Patjetër, patjetër, por se ne presupozohet që nuk duhet të konsiderojmë fare, patjetër, se nuk duhet kemi thënë anglishtuar se ka ndodhur që Italia në takimin sor para dy vitesh, ndoshta edhe më shpejt barazon 1-1 me Maltën për shkak. Imagjino çfarë distance Italia barazon me Maltën, pse? Sepse në këtë periudhë të kampionatit ose në këtë periudhë të vitit, shumë lojtarë vijnë pas një sezoni të gjatë. Të lodhshëm. Një sezon i lodhshëm dhe vjen tani ti do luash një miqësore me Luksemburgun, nuk është se gjen motivim të madh për të luajtur kundër Luksemburgut. Edhe thjesht si futbollist. E dyta, ti nuk gjen motivim të madh sepse di që ti s'ke asnjë shpresë për të kualifikuar. Do të ishte tjetër situatë edhe kundër Luksemburgut, nëse neve do sfidonim Izraelin, do kishim një shpresë që po të mundim Izraelin, mund të afroheshim tek vendi i dytë. Kjo do i motivonte për ta vlerësuar ndeshjen me Luksemburgun sepse dim që kjo ndeshje
dhe i shërbej asaj. Ne dim që ne bëjmë llogari, domethënë. Kjo ndeshje realisht i shërben Izraelit, por ne dim që edhe me Izraelin nuk na bën ndryshim më, sado që dalin. Kështu që realisht motivimi i lojtarëve nuk mund të jetë aq i madh. Aq i madh dhe ky motivim më i dur, momenti i vitit jemi në qershor, kanë luajtur një sezon të gjatë. Kundërshtari realisht nuk motivon se nëse do luajmë miqësore kundër justifikohet do të thuash domethënë. Po nuk e bëj shumë alarmante, nuk justifikohet pra. Mëse me Luksemburgun zot humbasë asnjëherë. Mas sido që të jetë situata. Ti jep një goditje të fortë moralit të skuadrës kur humbet me Luksemburgun edhe në miqësore. Përpara një ndeshje shumë të rëndësishme. Por gjitha këto faktorët e tjerë unë nuk e bëj kaq dëshpëruese, kaq fatale, kaq të rënd të humbi kundër Luksemburgut. Madje nuk e bëj të rënd edhe nëse humbasim kundër Izraelit sepse nuk na bën punë stelas vendi 3. As vendi, 4, çfarë na duhet? Ja dolëm 3-të, ja dolëm 4-të. Kush është ndryshimi, ja dolëm 5-të. S'ka ndonjë diferencë në këtë rast. Rëndësi ka që të kuptojmë, dhe këtë e kam thënë dhe para ndeshjes, rëndësi ka që të kuptojmë se çfarë do ndodh me këtë kombëtar në të ardhmen. Ky është problemi më i madh aktualisht. Neve, të skuadrë përfaqësuese, sa shpejt u ndezë ai kombëtar, të skuadrë përfaqësuese, neve aktualisht e kemi në ajër. Ne nuk dimë nëse do vazhdojë trajneri, më shumë gjasa mund të largohet, thonë, dhe ka fjalë edhe pas ndeshjes. Zëra ka pasur gjithmonë, sigurta, domethënë. Sigurta jo, por janë shtuar dozat e sigurisë, nuk po them 100%, por është shtuar përqindshmëria që Debiazi mund të largohet edhe direkt pas ndeshjes me Izrael. Ka shpejt? Pra direkt ka shpejt. Por të shkuar ka gjasa në Kin. Dhe atje shkon. Nga ofertat që mund të jenë bërë. Pra. Atje shkon se është futbolli shumë i mirë. Kështu është. Edhe si futbolli ka nivel të lartë futbolli. Shkon normalisht për para dhe bën shumë mirë, sa në fund fare ka dhaj familjen e vet për të po them thojza për të shkyrë se nuk i kanë gjetur për të shkyrë, por normalisht ka dhe ai ato interesat e veta personale, se nuk shkoi teve si nga Boca Juniors si të luajë në një kampionat me plumça, se tashin kampionati kinez edhe kur shkoi teve pas edhe këtu është niveli tha nuk ka nivel fare. Normalisht nuk erdhe për nivel zotëria të marrësh ato para dhe të kthesh në Argentinë. Se për nivel qëndroi atje, po jo teve mori 40 milionë euro në vit, normal që do shkonte në Kin, jo nivel të kenë ata, po luash edhe me gjithë respektin me fermer do luash se 40 milionë euro në vit. Nuk janë pak. Zërse janë në Calcetto. Po zërse janë Calcetto, Calcetto luaj një vit aty edhe merr ato 40 milionë euro që nuk e harxhon për 10 jetë. Varet nga jeta, varet nga jeta që po. Çu po dalim. Kaluam kështu. Po dalim tek Debiazi, Debiazi ka gjasë që ta pranon ofertën sepse e pranon për të ardhur. Është do mund të shkojë të qëndrojë një sezon, dy sezone, kështu që ne nuk dimë se çfarë do. Pra do shumë gjëra, se çfarë do ndodhë pasaj. Ndoshta do përfituam Izrael, ai mund të jetë mbyllur. Akoma nuk bëhet zyrtare, po ai mund ta ketë ndarë mendin, mund të ketë rënë dakord me federatën, kontrata nuk e ka rinovuar që i përfundon në tetor. Kështu që kontrata nuk është rinovuar, dash domethënë e madhe dhe nuk është ndonjë surprizë që të mbaron ndeshja e ta ketë mbyllur, nuk mund ta thotë përpara ndeshjes kur. Mbaron ndeshja ti edhe mund të fitosh dhe Biazi thotë un këtu i ndërpresim marrëdhëniet me dakordsi me Federatën Shqiptare të Futbollit, nuk do rinovojmë kontratën dhe neve që këtu do ta ndërpresim sepse mund të transferohet diku tjetër. Por në këtë pikë pastaj hapet një hendek i madh sepse çfarë do të ndodhë me atë që do vi? Do të vazhdoj këtë proces, do të filloj një proces trimë lojtar të tjerë. Pra dhe edhe kjo ndeshje kjo ndeshje me Izraelin ka një pikë pyetje të madhe, sepse a do të shërbej kjo ndeshje realisht këtij klasifikimi që në fund fare nuk është edhe aq i rëndësishëm, apo kjo ndeshje duhet të shërbej eliminatorëve të kampionatit evropian që fillojnë jo këtë shtator, por pas botërorit, pra për ndërtuar një skuadër, për ndërtuar një skuadër stela që ta kesh disi të denjë eliminatorët evropianit. Pra të paktën të kesh një skuadër në kokë që të jetë kompakte. Pastaj nëse eliminatorët evropianë bie pa grupi Spanja me Gjermaninë, faleminderit, mirupafshim, jemi të lumtur se s'kemi ç'bën. Kemi ndarë mendjen, domethënë. S'kemi ç'bën. Por ama të kemi një ide, të kemi një skuadër, ne sot në kokë ne nuk kemi një skuadër. Mos harrojm që Agolli Cana u largua dhe është minus i madh. Është minus i madh jashtë fushë. Se ndoshta fushë Cana ishte pak më Fernandore, se dhe mosha bënte të veten. Por ama jashtë fushë ishte lider dhe e mbante kompakt grupin. Agolli është 34-35 vjeç, nuk do ta shtyë shumë kontar. Do të gjendet edhe një mbrojtës i majt. Por edhe futbollisti, kështu që në këtë pikë jemi akoma në ajër, është fazë mund të jetë tranzicion, nuk e di, po. Po shpresoj të kalojmë me Izraelin kur e kemi kemi të dielën në orën 20:45. Një fundjavë të frytshme, me sa shoh. Por që ka një lloj motivacioni për ata që duan sportin për të parë, nëse do të jetë një
rezultati mira i cili do të vinë në fund të ndeshjes. Faleminderit Glenn që ishe edhe sot me ne. Faleminderit. Për të analizë kështu flesh të shkurtra, por që kemi mësuar të bëjmë llogari mirë. Kur bëhet fjalë për futbollin. Faleminderit. Me çfarë fjalë na doli Kuksi kampion llogarit, na dolën deri diku me shumë po. Nuk e diskutojmë Kuksin, do ta lëmë për herën tjetër. Po, domethënë nuk kemi qenë keq me llogarit. Jo, ka llogarit na kanë dalë deri diku, megjithëse kampionati shqiptar u bë një bënjë të shmendurin atë javën e parafundit me gjyqtar me gabime, po ne është diskutuar kaq shumë. Në fakt prandaj dhe unë në këto minuta shfrytëzova një tjetër raset për të rikthehemi patjetër edhe Kuksit të rast tjetër kur takohemi me Glendin se jemi mësuar të bëjmë analiza kështu në detaje dhe të thella, jo se përfaqësore.